Kjo është video Ramës që nuk duhet ta shikojnë fëmijët. Ditën e sotme, kryeministri Edi Rama ka deleguar detyrën e tij si ministri i jashtëm te Gent Sakaj. Kjo lëvizje Ramës ka sjell shumë reagime, ku një prej tyre ishte edhe ish kryeministri Sali Berisha. Përmes një postimi në faqen e tij në Facebook, Berisha ndan një video të Edi Ramës, ndërsa ndalet tek sytë e tij. Ish kryeministri shkruan se syt janë pasqyrë shpirtit, ndërsa me ironi këshillon që fëmijët e vegjël mos ta shohin këtë video.